na qytetin mbushur plot me zosh të vrar, trishto një pe me that. Këto ishin disa nga vargjet e këngës që shoqëronin homazhet në nderim të Francesc Kradit. Dhëmbja ishte e madhe për bashkëshorten e tij dhe një nga zërat më të njohur të televizionit shqiptar, Tefta Radi, por ajo preferon të kujtojë edhe në këtë përcjellje për në banesën e fundit atë forcë që e mbante pranë tij. Duhet të them se unë dashurova me Frankon atëherë kur të tjerët kishin frikë t'i flisnin. Dhe prej tij u bëra kopje ti. Mësova si të dashuroj, si të punoj dhe si të kënditet. Të shumë të ishin miqtë e kolegët që e nderuan kantautorin në hollin e radio-televizionit shqiptar. Kam pasur fatin që bashkëpunimin e parë ta bëjën festivalin e dytë të këngës studentit me një këngë Erdhëm nga larg, ku e këndonte Indjeri Franco dhe Justina Alier. Franco bëri një epokë në muzikën shqiptare. Franco nuk e njihte frikën me gjithë përndjekjen apo me gjithë mos dashamirësinë që kishin ndaj tij. Ishte një Adriano Celentano i shqiptarëve. Ka momente shumë të bukura edhe ai më ka lënë kujtimin më të bukur, besoj që do ngelet gjatë gjithë jetës sime. Pikërisht këngën Telefonat zemrash edhe kujtimin e bukur që kemi pasur në skem bashk. Jam e sigurt që do ngelet kujtimi më i bukur i jetës sime. Muzika shqiptare e humbi një artist, por them se edhe fitoi një yll në përjetësi. Dashamirës të Radit e përcollën në mesditë, në tingujt e muzikës së tij e mes duar trokitjesh. Francesc Radi u nda nga jeta një ditë më parë pas rëndimit të gjendjes shëndetësore për shkak të një trompoze.